duke marrë pjesë në këtë konferencë ndërkombëtare të rëndësishme të iniciuar nga vetë presidentja e komisionit von der Leyen për krijimin e një aleance ndërkombëtare për të përballuar sfidat që vendos tashmë para të gjitha vendeve tona emigracioni pa lishëm. Kemi patur mundësinë që të takohemi edhe me drejtuesit dhe përfaqësuesit më të lartë komisionit. Gjatë takimit me komisionerin Varheli, natyrshëm që pjesa e parë e bisedës lidhet me përfundimin me sukses në një kohë do ta quajmë të shkurtër, 14 mujore të procesit screening, pra të vlerësimit të përputhshmërisë së legjislacionit shqiptar me atë të Bashkimit Evropian ose si quhet ndryshe aki komunitar. Dua të vlerësoj maksimalisht punën e më shumë se 1000 ekspertëve shqiptar dhe po aq 1000 ekspertëve të Komisionit Evropian. Dhe ndërkohë që presim që brenda këtij viti kemi mundësi të hapim bisedimet për grup kapitujt e parë, ku përfshihet natyrshëm edhe pjesa që lidhet me kapitullin 23-24, punët e brendshme dhe drejtësia. Dhe ndërkohë që duke u gjendur në këtë konferencë, natyrshëm që kemi ndarë dhe vlerësimet tona për sa i përket çështjeve dhe sfidave që na vendos përpara emigracioni pa lishëm. Unë mendoj që çështjet si emigracioni janë çështjet cilat pikë së pari kërkojnë solidaritet, kërkojnë partneritet. Dhe në fakt Shqipëria sjell në këtë konferencë një model të solidaritetit dhe të partneritetit. Ajo që ne kemi bërë me Italinë, pra marrëveshja që kemi bërë me Italinë është një model i cili jo vetëm që merr vlerësimin edhe të kolegëve me cilët kam biseduar apo përfaqësuesit e Komisionit Evropian, sikurse ishte biseda me komisionerin Varheli, por ajo që është më rëndësishme është që duhet kuptojmë që sfida që kemi përballë është një sfidë që nuk mund ta përballoj vetëm një vend i cili ka kufijt apo pozicionin gjeografik për të përballur me të. Duhet kuptojmë që kjo është një sfidë që ka nevojë për partneritet, ka nevojë për solidaritet, ka nevojë për bashkëpunim. Dhe mesazhi im në këtë konferencë është që në përballjen me sfidën globale të emigracionit, na duhet që të vendosim si prioritete parimet e partneritetit, parimet e bashkëpunimit, parimet e solidaritetit.